Ne nuk mund ta shkëpusim asnjëherë. Presidenti i Republikës Bujar Nishani eviton komentet për deklaratat e shefit të diplomacisë gjermane në Tiranë Sigmar Gabriel, i cili kritikoi ashpër bojkotin e opozitës. Kreu i shtetit u mjaftua duke thënë se Gjermania është një aleat shumë i rëndësishëm për Shqipërinë. Bëj komente të diplomatëve të huaj, padyshim që Shqipëria ka tek Gjermania një aleat të madh, ka një aleat të pazëvendësueshëm, ka një vend mik, është një aleat strategjik për Shqipërinë dhe shqiptarët dhe jam i bindur që Gjermania, siç ka qenë deri më sot, avokate e përparimit dhe integrimit evropian të Shqipërisë përmes standardeve të larta që janë të gjithë pranuara në të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian, përfshirë dhe Gjermaninë, do të jenë gjithmonë inkurajuese nga këto autoritete edhe për Shqipërinë edhe shqiptarët. Presidenti Nishani bëri sërish thirrje palëve që të ulen në tryezën e bisedimeve, duke e cilësuar dialogun si elementin kyç për zgjidhjen e krizës. Historia na ka mësuar që është mjeti më i mirë dialogu, por përmes dialogut edhe kompromisi, edhe mirëkuptimi, edhe respektimi i standardeve për cilat janë detyrueshme për të gjitha palët. Presidenti Bujar Nishani i bëri deklaratat gjatë një vizite në qytetin e Beratit.